Komiteti Europian i Energjisë kërkon që Shqipëria të rrisë sa më shpejt çmimin e energjisë elektrike për të shpëtuar sektorin. Drejtuesi këtij komiteti, Kopacz, është shprehur në Komisionin Parlamentar të Veprimtarive Prodhuese se është urgjente rregullimi i çmimit duke çuar atë drejt çmimeve të tregut. Çmimet aktuale janë nën kosto dhe ndonë se mund të jetë dhimshme. Rritja çmimit është mënyra vetme për të shpëtuar sistemin e energjisë, sistem që si pas meje është në prag falimentimi. Gjithashtu Kopacz ka deklaruar sot në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese se reforma energjisë në Shqipëri vijon të mbahet peng. Nuk ka patur reforma të përfunduara në vendin tuaj, reformat e energjisë vijojnë të mbeten peng. Humbjet e energjisë nuk mund të ulen brenda ditës, se duhet të reformoni tregun, të fusni operator të tjerë. Gjatë fjalës së tij në komision, zyrtari austriak tha se në Shqipëri ka dështuar sistemi energjetik, duke qenë se ka nivel të lartë humbjesh, ai këshilloi rritjen e çmimit të energjisë.